është ky një reagim kundër policisë, nuk është një reagim kundër institucioneve në tërësi, mirë po është, mendoj, nevoj për me adresu pabarazit edhe abuzimet cilat përkrohen në mënyrë strukturore. Kjo do të thonë që si rasti që e përmendet ju, të një prokurori ose prokurore e cila pavarësisht prej gjinisë dhe të në vërtet e riprodhojnë atë rend. Edhe kjo riprodhohet si në shkolla, riprodhohet në familje, në gjitha nivellet e arsimit, në institucionet të shëndetësisë, në të mbrojtjes e tjera. Do të thonë, kemi me bëmë me, ne themi zakonisht po themi që ka me bëmë me kulturë dhe mendësi. Po ajo kultura e mendësi vjen prej diku, prodhohet prej diçka. Edhe prodhohet prej mënyrës se si e kemi normalizu pabarazinë. Unë mendoj që mas thjeshti për me kuptu ndoshta për publikun është që ka me bu me ndamjen, cile na e buem në mendjen tonë, ku burat edhe djemt i shofim si njerës, ndërsa gratë edhe vajzat i shofim si femra. Dhe me thonë, ka me bu me një dalim thelpsor, me cilë ne në vërtit të rritemi edhe e normalizojmë, e normativizojmë vazhdimisht, ku gjithë qka mendojnë ose qka veprojnë vajzat edhe gratë, shifet me dyshim, para gjykohet, mendojt që ka ndë një motiv tjetër pas asaj, i mendojmë si ma pak të afta, i mendojmë si ma pak të merituara. Do me thonë, e kemi vazhdimisht një pikpytjet madhe rreth aftësive, rreth mendjes, rreth veprimeve të vajzave dhe të grave.